Një moment të caktuar ti më the që do ishte mirë që zoti Albin Kurti opinioni është që ai të sqaroj 100% sakt se çfarë është duke ndodhur në veri në mënyrë që ndërkombëtarët mos kenë këtë lloj paragjykimi, po të jenë më të qartë dhe të kuptojnë që realisht Kosova ka të drejtë në gjithë këtë histori. Po jo, kjo është ajo që kërkoni. Kjo është para shumë atë që kërkojnë njerëzit, po thonë sidomos ata që normalisht mbështesin veprimin e Zotit Kurti apo veprimet e fundit të Zotit Kurti, po normalisht unë besoj, po flas tani edhe në cilësinë e gazetarit. Jo rrallë ndërkombëtarët nuk e kanë shumë të qartë rreth asaj se çfarë po ndodhet, si ka ardhur dorsta deri te një situatë e tillë. Shpeshherë detajet vogla që mund kenë rëndësi të madhe nuk arrijën të thuhen, dhe normalisht kjo pasaj krijon një farë lloj paqartie në gjithat çfarë bëndodha. Më tepër, nëse kemi parasysh ta zëm titujt e mediave serbe gjatë ditës së martë për atë se çfarë ndodhi ditën e hënë, mund ta shihni si drela çfarë po them narracioni komplet i gabuar krijohet, duke thënë se ishin shqiptarët ata që kanë duajtur me ardhmë në drejtim të serbëve. Ishin shqiptarët ata të cilët u asistuan nga kohë për të larguar serbët nga vatrat e tyre, e titoj të tillë se pastaj do të shpeshër tek komunitetin ndërkombëtar, tek po them qytetarët e vendeve të Evropës apo vendeve të tjera jashtë Evropës, shpeshër edhe mund krijohen një farë përsypje komplet e gabuar rreth asaj se çfarë po ndodh. Ku ndodhen në katër kryetarët e komunave? Si të rela, dy nga radhët e PDK-s tashmë dihet sigurt që nuk janë në ndërtesat komunale. Ata ka vendosur se detyrën e tyre ta kryen nga po dhe objektet alternative që janë zyrat për komunitetet e vendosura në fshatrin Qabër dhe në fshatin Lip, në dy komunat përkatëse, ndërka që sa i përket dy kryetarëve të vinë nga radhës e vetë vendosjes, normalisht erdhen aty që është me zyren e tij, sepse ai nuk ka asnjë arsye për mos qenë aty, pasi që Mitrovica Veriu nuk e ka qenë pjesë ose me gjithë këtyre zhvillimeve të ditëve të fundit, ndërkohë që ai në Posavitit është thënë se ka ngelur i ngujuar për më shumë se 24 orë në objektin e komunës në Posavitit. Dhe të drejtën tash për tash nuk kam informacion nësa i ka levizur. Ti ndodhesh në Zubim Potok, ku situata është me qetë, po në Zveçan, si është situata sot, nga informacionet që ke? Edhe në Zveçan kemi pasë komunikim dhe vazhduse me kolegën tanë atje. Situata është të qetë, por që atje ka një numër shumë të madhe protestuesve që janë mbledhur para kordonit, para pengesave që janë vendosur nga ana e forit. Në Zveçan, më fal që të ndërpresë, e di që jenë në moment që mezi dëgjon atje, po në Zveçan janë vendosur tela me gjëmba, po në Zubim Potok se nuk pash të kishte. Jo, në Zubim Potok janë vendosur vetëm këto barikada hekri, po pengesa hekri, po nuk ka dela me gjëmba. E kuptoj. Ndërsa në Zveçan situata është pak po thua më e vështirë për shkak se dhe numri protestuesve është më i lartë atje. Por deri tani gjithçka është nën kontroll, e qetësuar. Po, deri tani gjithçka është e qetë, por numri protestuesve atje është shumë më i madh. Duke pas parasysh se reagimi në Zveçan të hënën ishte shumë i ashpër. Normalisht atje ka një lloj rreziku më të madh ose një potencialit të mundshëm për të pasur edhe eskalim situatës. Por veç kryetari i Zveçanit, veç me ka vendosur që mos dalë në zyre, në mbari që kjo e zbut situatën, por që kërkesa të serbe atje, cilët vazhdojnë të prijen nga drejtuesit e listë të serbe, vazhdojnë të jenë po të njëjtas, pra largimi policisë e Kosovës, lirimi objekteve të komunës, por edhe lirimi personave që janë arrestuar gjatë razirave ditën e hënë. E kuptoj.